Rreth mesditës, ambasadorët mes tyre edhe ata të vendeve anëtare të NATO-s kanë gjetur shkallë drejt zyrës së presidentit, pas ftesës që ky i fundit u kishte dërguar për këtë takim informues. Diplomatët janë njohur me shqetësimin e presidentit të Republikës për nismat më të fundit ligjore që Këshilli i Ministrave ka ndërmarrë duke ndryshuar ligjet aktuale, kryesisht në dy pika të veçanta, atë për Agjencinë e Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes dhe për ligjin për gradat dhe karrierën ushtarake të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Presidenti Nishani i ka njohur diplomatët se dispozitat ligjore të deritanishme ja njihnin atij si komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura emërimin e kreut të Agjencisë së Inteligjencës dhe Sigurisë Kombëtare, por që me ndryshimet e fundit ligjore, të miratuara nga Këshilli i Ministrave, kjo e drejtë i hiqet atij dhe i kalon kryeministrit. Edhe ligji për gradat dhe karrierën ushtarake të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, me vendim të Këshillit të Ministrave, ndryshon. Tashmë nuk është presidenti i Republikës i cili ka të drejtën e emërimit, gradimit dhe nxjerrjes në lirim ose në rezervë të oficerëve madhor, pas propozimit të Ministrit të Mbrojtjes. Kjo e drejtë i jepet kryeministrit. Këto kanë qenë dy ndryshimet ligjore që presidenti Nishani ka ndarë me diplomatët e huaj, duke i konsideruar ato shqetësuese, dhe si cënimi i ushtrimit të detyrës së tij si komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Vetë diplomatët e huaj kanë dëgjuar presidentin Nishani duke u njohur më konkretisht me këto ndryshime ligjesh, që kanë mundësuar heqjen e kompetencave të tij dhe kalimit në duart e kryeministrit. Nismat ligjore të ndërmarra nga qeveria për heqjen e kompetencave të presidentit të Republikës janë shtuar së tepërmi kohët e fundit. Ato prekin fusha të ndryshme, por më kryesoret janë këto në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, ku me ndryshimet e fundit, roli i komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura dobësohet së tepërmi.